Në vjeshtën e vitit 2021, Europa u përball për herë të parë me një reduktim sistematik të furnizimit me gaz natyror nga Rusia, e cila po për përgatitej të pushtonte Ukrainën disa muaj më vonë. Që atëherë Europa ka nisur një fushatë mundimshme për të larguar nga fqinji i saj i pasur me energji. Një fushat që e ka bërë atë klientin më të mirë të industrisë amerikane të gazit natyror të lëngshëm, duke quar në marveshje për furnizimin me gaz me vendet në lindin e mesme, ndërko edhe për para se të mbyllë e gjdo dritare e mundësive, vendet dhe industrit e Europiane kishin zituar të blini sa më shumë gaz dhe naftë ruse që të mundin, kështu atë arritin të kenë një plotësi relative në rezervuarat e tyre të cilët me gjithat të do të duhet të rimbushen. Sot dy vjetë më vonë, dhe ndërsa njërzimi shikon me frikë tragedinë e re në lindin e mesme, Europa po për përgatitet të përballet për herë të parë me dimrin pas një gaz rus dhe në kushtet e një lloji rrethimi energjetik që karakterizon situatën aktuale. Mes një lufte në përshkallëzim, Izraeli urdhëroi gigantin energjetik Chevron të ndalon të të gjithë aktiviteti në fushën e gazit tamar amarë në mezdeun lindor në ditet e para, një pasojët drejt për drejt pritet e jetë një reduktimi eksporteve të gazit nga Izraeli në Egjipt, i cilin nga nga tjetër mund të reduktoj eksporte të ti në Europë. Agencia ndërkomtare energjis paralemron se furnizimi globali gazit natyror të lëngshëm mbetet i kufizuar në krahasim me kërkesën, për sa i përket naftës, reagimi më njëherëshëm i tregut ishte një rritje relativisht e vogël e çmimit të saj në nivele 9-90 dollar për fuqi që kishte arritur në shtator, kur Arabia Saudite dhe Rusia vendosen të zgjasin deri në fund të vitit marrveshjen për të reduktuar prodhimin e tyre. Çmimet e naftës, e cila nuk prodhohet as në Izrael dhe as në territoret palestineze, u ulën. Analistët financiar paralajmërojnë megjithatë se mundësia e një lufte të zgjatur në lindjen e mesme dhe veçanërisht me përfshirjen e Iranit, mund të çojë naftën në 150 dollar për fuqi pikërisht përfshirja e Iranit në luftë mund të jetë vendimtare për rrjedhjen e çmimeve të naftës, sepse në mënyrë të pashmangshme do të shkaktojë një ngurtësim të mëtejshëm të qendrimit të Washingtonit ndaj Teheranit. Europa mbetet në një klim shqetësimi për çmimet e gazit natyror. Është e vërtetë që ato janë ulur plotësisht nga nivelet prej 300 euro për megavator që arritën kulmin në gusht të vitit 2022. Megjithatë, kanë lëvizur më lart pasi lufta në lindjen e mesme dhe problemet e tubacionit në Finland rindezin shqetësimet rreth furnizimit me karburant. Duke nënvizuar rreziqet që kërcënojnë furnizimet me naftë në lindjen e mesme për shkak të luftës, Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë foli për rritje të shpejtë rreziqeve gjeopolitike, por u përpoq të qetësonte opinionin ndërkombëtar duke u zotuar të monitorojë tregun e naftës dhe të jetë gati të veprojë nëse është e nevojshme për të siguruar furnizim të mjaftueshëm në tregun botëror. Katari ka rënë dakord të furnizojë 3.5 milion ton gaz të lëngshëm në vit për Total Energies të Francës për 37 vjet.